Bota akademike në zi ndahet nga jeta profesori njohur shqiptar. Një lajm i trisht ka ardhur ditën e sotme për botën akademike, ka ndruar jetë si pasoj një sëmundje të rënd në moshën 81 vjeç, doktor profesor Skënder Dursi. Prej vitit 1967 dhe deri në fund të jetës së tij, profesor doktor Skënder Dursi ka shërbyer si pedagog i teknologjisë farmaceutike. Gjithashtu profesor Dursi ka shërbyer si drejtues në fakultetin e mjekësisë, ndërsa gjatë jetës së tij mban bisu shumë tituj librash, të cilët kanë qenë një ndihmëse madhe në edukimin e brezave të rinj. Ndër të tjera, profesor Skënder Dursi ka qenë edhe pjesëtar i komisioneve shkencore.